O, pa, qa becue. Qisu lodhe njerë duke la fosën brapa hurizit për mbuame. Qisu lodhe njerë. Ora, Amarildo, për që pëthua mëra? Që prapa gurizit? Po të prezentoja. Me, që e kam nevojë për prezentoj shtime. Oh. Muam një interme. O, oh, jo. O, oh, po mirë, po iki. Po dalje me dalje. Riti me që e me njohë. Po dalje me dalje, mua kanë tre vita ata në Big Brother, e s'mu kanë marrë asë njerë. Wow. E, që që riti këtu me mua, më të zjebi dhe ne të asini, kush esh më viplek. Rime, rinë, a bene i më bjetu, a bene i më bjetu, a fosë. Mua më thoje, e, mua si... Kam vese unë. E, kam vese unë, më thoje, e, mua me. Kërë kam arindo, në gjo, nuk kam nerva për lojra, më thoje qëfar do? A po qaj lojra është po thojme? Po ja, pra, këto që bën, këto që me gjuan. A po kush po e gjuan këte, me kush po e... Eshtë jorë qesve sa ime, a i që ka në të shkopit, gjuan të psive ime, mo ki frikë, mëse... Mo i gjuaj me atyre tjerë, mo i gjuaj, mo ki frikë me në qenë sile, mo ki frikë. Ore, ti, ti po më gjuan mua. Kur me? Kur me ngërt mortja, kur? Lere, lere, sa, e kuptova. Si ndi, s'ke të toti? O, po, qa të ngasme, që më ngaft me shku muar me, qa të ngasme. Mo je me asuti me, me halusinacione. Menstruacione? Je me, nga me ato që i shikon gjera që pa qenë. O, Zot, o, Zot, më bëri lëmsh. Halucinacione! E me ndeshin qaj se, o, e me ato, me ashume. E, o, e, po, ashtu jeti se, ti shpik si kur ke gjyra me ato, me Enca. Për qestin Amarildo Enca, laj gojen para se t'la fosësh. O, oh, pa tjetër, se, kur vjen punat e kjo qështje, vetëm ti, edhe a i lartë e di se ku qëndron e vërteta. O, po, ku është lartë me, qa po thonë kjo, mërë, ku që... Më gjënë shile! Ore... Më flet me gjinë dhe ti, me! O, Amarildo, ore, një pyetje kam. Ore, si komunikon me njerëzit ti, se më lodhe? Po qa të komunikatosh me ty, me ti, ti s'me rezhvesh me? Po, pse, mërë? He? Po, do t'a jepja. Ore, qa të një që? Re mundësin për të mënjohur. Ame, ti se ma pere një shi kokër kodë. Moj ti, Gjensile, se një dhe me këto gullë, ja, u. Një dhe me këto gullë, që qenë shumë intelektuative kështu ti. Për qenë, një dhe shumë e gjinë dhe flet, ti qenë fis për Big Brother me. Hu, Amarildo. Se nuk vjetë ato tjetit? Amarildo, dhe gjose, ha. Nuk ngeli në dorën të ndet anit, më vlerësosh, jam, apo nuk jam për në Big Brother, shu që, a mund të të kërkoj me mirësjelje, të largohesh? He, atë po do bëja dhe unë. Ik ti të vazhdojmë çka kam për të bërë, duhet të ikim, se u lodha dhe ato, ti bën detem. Po, skena për Amarildon pra. Dale po, jo të ikash më, jo të ikse do. A do merresh me llafe pasaj ti? Ore ç'a llafe shtu? Çe do të prezantosh me ç'a do bësh? Amarildo, vazhdo me vjershën. Amarildo. He. Maestro. Lëroja një herë me trompe. Na njeri i the mamit, ma i në ambion në barë këtë vyreku me i gjizë. Të ju farën Big Brother, ta qilë mishe orizë. Unë bëhem direkt i famshëm aty. Ore direkt, sa të ju brenda. Se ku të lezoja meri, do shërë me plema. Do lidhën farën me na nje. E së do ngele me pishmane. Do mbaj mend për tërë jetën, si Amarildo me banane. Hadi në pafshin.